Për të arritur deri te qëllimi i mësimit, unë parashtroj nxënësve pyetje të hapura. Çu kërkojnë nxënësve të përdorin, të lidhin apo të zbatojnë ide dhe të japin arsye? Si dhe disa pyetje nxitëse për t'i drejtuar nxënësit tek aspektet specifike të nxënësit. Unë ju kam thënë ose ku i kemi caktuar bashkërisht. Albi, e Joni, çka është rregull? Rregull e shkollës. Malisa, nëse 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 bakë shihet të kujt të kujt atë të kujtë apo kam çfarë? A të tani po të rëmuje mëngjes. Aha. Genta, ti jam të zaktu, nëse ne në ndryshojmë vendëve, ne bëjmë dhe rëmëjshë. Vëtë rëmëjshë. Se ti, pëse du të ullëmi se cili në vendet për kalëzë, se cili në vendin e vetë? Dea? Të ullësh në vendin e caktuar është rëmëjshë. Të ullësh në vendin e caktuar është rëmëjshë. Viola, po uniformë, pse veshim çdo ditë edhe ju edhe unë? Uniformën e veshim sepse është rregulli shkollës dhe klasës dhe të nxënësat dhe ta respektojnë këtë rregull që ta veshim uniformën. Ernesa, po kur dalim në korridor? Kur i tregojnë nxënësve se çfarë duhet ditur ose çfarë duhet jenë në gjendje të bëjnë ata për të arritur qëllimin e të nxënësit, ata përqendrohen vetëm në atë çfarë kërkohet nga ta dhe për çfarë do të vlerësohen. Për para, shpesh ka ndodhë që nxënësit të punojnë shumë ose të mësojnë diçka, ndoshta që nuk ka qenë nevojshme për një qëllim të caktuar. Tani, ata saktë dinë se çfarë dhe si duhet mësuar dhe për çka do të vlerësohen në fund të një mësimi të caktuar. Vlerësimin kundrejt kritereve e përdori pothuajse për çdo mësim të ri për të siguruar se nxënësit e kanë mësuar atë çka kërkohet nga ta, e përdori pra kryesisht për qëllime formative. Po ashtu, në fund të njësive, kur qëllimi vlerësimit është somativ apo përmbledhës, unë i përdori të njëjtat kritere për kësaj radhe për qëllime matëse, ku qëllimi është nxënësit të vlerësohen me notë. Mirë, pra sot dhe të mësojmë për rregullat dhe përgjegjësit që kemi. Rregulla dhe përgjegjësi. Pse po mësojmë rregullat dhe përgjegjësitë? Do të thotë që ne të jemi njerëz sa më të formuar, qytetar sa më të ndershëm. Kras detyrave që kemi, ne duhet kemi dhe disa përgjegjësi që ato ndikojnë që ne të bëhemi njerëz të mirë. Ashtu kështu? Po. Pas ne do ta bëjmë një detyrë, por për para saj ne duhet t'i caktojmë disa kritere lidhur me një detyrë që do t'u parashtroj pak më vonë. Ne me kriteri kemi punuar edhe më herët, apo? Kështu që kras, lidhur me rregullat dhe përgjegjësit, ne bashkarisht do të mundohemi t'i caktojmë disa kritere. Kriteri po shkruaj në tabelë. Mirë, një prej kriterëve të suksesit është që ti përmendi. Pesë rregulla. Për të realizuar kriterin e parë, ne duhet të përmendim disa rregulla. Njëri prej rregullave mund të jetë që në klasë nuk vihet pa detyrat të shtëpisë. A është rregull ky? Po. Në klasë nuk vihet pa detyrat të shtëpisë. Tjetër rregull, çka ka më herë?
që detyra jonë është diçka lidhur me mjetet mësimore. Ha, Donar? Të sjellim mirë me të tjerët. E po, mirë të sjellim mirë me të tjerët. Gresa? Të kujdesemi për libra. Të kujdesemi për libra, do të thotë mos i keq përdorim libra. Tjetër, që të jemi sa më të shëndetshëm, që a kemi thënë në shkollë? Të mos vrapojmë. E për mos me vrapu? Po? Të mos shkojmë nga vendi pa nevojë. Elona? Të mos shkaktojmë pluhur. Erja? E të gjemë në shkollë. Po lidhur me ambientin, lidhur me higjienën e klasës. Sa? Kur dro Gresa? Të mos vrapojmë sepse ata ne duhet të qofë, edhe tani na hanë organizmi. Po, Ernesa? Rregull tjetër mund të jetë të veshim në format. Po, po lidhur me pastërtinë e klasës, të mbajmë pastër klasën, ambientin. Të mos vrapojmë. Ambientin ku më shumë. Po, të mbaj pastër ambientin. Mjetisi me klasës apo ambientin. Ku më shumë. Cila ishte rregulli tjetër që përmendëm pak më herët në korridor? Si e të ecë me radhë. Mirë, tjetër kriter, cili mund të jetë? Krahas rregullave në çfarë kemi bërë? Ti përmendin 5 përgjegjësi. 5 përgjegjësi që duhet të jenë të kenë lidhje me rregullat. Krahas këtyre rregullave ne duhet të përmendim edhe 5 përgjegjësi. Si dhe një kriter tjetër, një kriter tashti. Çka duhet të bëjmë tashti me rregullat dhe përgjegjësi? Si mund të respektosh? Të bëj dallimin, edhe ajo mund të jetë si mund të respektoj. Mirë po. Si do të bëj si Luna? Të bëjmë dallimin mes rregullave dhe përgjegjësive. Ashtu, të bëj po, të bëj dallimin në mes të sjelljeve të përgjegjshme dhe sjelljeve të papërgjegjshme. A bëjmë kështu? Po. Të bëjmë dallimin. Këto pra janë tri kritere që ne tashti do t'i zbatojmë këto kur t'u ja tashti detyrën që do t'a bëjmë së bashku. Se cili nga ju keni nga një letër në një banka tërë? Këtu është një detyrë. Kemi vendosur në njërën anë, kemi vendosur në regula, dhe në anën tjetër duhet t'i vendosim një përgjegjësi. Cila përgjegjësi kemi krahas këtyre rregullave. Rregullat janë të njëjta sikur te kriteri i parë dhe ne duke plotësuar kriterin e dytë, duhet ta plotësojmë këtë detyrë. Detyrën e bëni secili në mënyrë individuale, secili me secili për veti, pasi ta mbaroni detyrën, e këmbeni letrën me shokun e bankës, siç e bëjmë të shumë shpesh, edhe aty ku ka nevoj për të përmirësuar diçka, ju i shprehni përmes dëshirave, e komentoni me fjalë ose nëse ka nevoj me lista diçka apo imazhe të ndryshme. Aty ku ju mendoni se është përgjegjësia, është shkru si duhet, ju vetëm e shprehni me anë të yllit. Fillojmë i lexojmë rregullat, pastaj i plotësojmë krahas tyre dhe përgjegjësia që i takon atij rregulli. Përgjegjësi.
keni marrë detyra? Po. E keni kontrolluar punën e shokut apo shoqes? Po. A keni vrejt ndonjë vështirësi apo që i kanë gatuar detyra me përgjegjësi, i kanë bënë si duhet? Apo ka pas nevojë për përmirësime dhe ju keni shprehur me anë të komenteve? Erta? Unë kam pas vështirësi tek shkrimi që ka pas dhune, edhe që ajo nuk ka të regu që ta që da të më përgjegjësi që këtu që është shambëve, pra ka të regu a i respekton ato a jo. A i ka të regu në formë vjetër, a i respekton përgjegjësi ta po jo. Dhe ti e ke shprehur E ke shpreja të komendin për në dëshirës? Po. A më taj me dëzën shti e ke shkuar? Më do të doja që e respektor të mos tërgësë, a e respektor në regullat dhe përgjithsi për të tërgësë të da të ato. Nesa, ti ke pas në një vështirësi? Se në të da të shumë bukur përgjithsi ka në regullave, por në disa fjallë ka më për ërja. Se që shumë të në firmador dhe unë kom shkërë një mëtë që se vjetja e ka shkruar bukur regullat, por dhe doja që disa fjallë që i ka bërë atë të bërë në më për të temën dhe të mos harë shkronja. Edhe atje kemi Gresën, cila do nga tregojë nga e në përshqesi. Ka vendosë kërgjësimi që duhet të. Të cili regull? Të kejtë. Të të gjitha? Edhe ti e ke shprej dëshirën të ndet? Si e ke shprej për shembo? Cili ka qenë komentyët lidur me punën e Donatit? Ka qenë që të mos i nga troj regullat me përgjërsi. Të mos i nga troj regullat me përgjërsi. Mirë, tashti, kush më një mendim? Lidur me regullë, cila mund tjetë përgjithsia se në klasë mund tjetë pa detyra të shtëpis, të ndhej për shënoj përgjithsit? Kur dëzënësit i kanë kriteret e suksesit, ata e vlerësojnë vetë vetën apo shokun ose shoqen kundrejt kritereve dhe shojnë se a kanë mësuar mësimin si që duhet apo i nevojitet endë ndim shtesë. Po ashtu edhe unë në shohë se sa e kanë mësuar nëzënësit mësimin. Nëse shumica e nëzënësve kanë kuptuar dhe vetëm 2-3 nga ta nuk e kanë kuptuar mësimin, atëherë punoj vetëm me ata nëzënës cilët kanë nevoj. Nëse shumica e nëzënësve nuk e kanë kuptuar mësimin, atëherë kuptoj se unë nuk e kam sqaruar mësimin si që duhet dhe përdori ndo një mënyrë tjetër më të përshtatshme të shpjegimit në mënyrë që nëzënësit ta kuptojnë sa më mirë. Edhe për mua, edhe për nëzënësit është më letë të mësojmë dhe të vlerësojmë në këtë mënyrë, pasi që vlerësimi ndodhë çdo ditë, jo vlerësimi me notë, por vlerësimi për të ndihmuar nëzënësit të mësojnë mësimin sa më mirë. Dhe në fund, kur vlerësimi është përmbledhës apo somativ dhe me notë, nëzënësit janë shumë të suksesshëm, sepse qysh nga fillimi janë vlerësuar për mes informatave këthyse nga unë apo nëzënësit tjerë të cilat i kanë shërbyer për të përmirësuar të nëzënit. Dhe sigurisht se në fund do t'jenë më të suksesshëm, pra qëllimi çdo ore mësimore është si të mësojnë sa më mirë mësimin. Të eci me ra, ka shikë të regullë, cita mund njënë përgjëtsia? Genta? Unë kam përgjëtsi të eci me ra. Po? Qa blendit? Të eci me ra. Të eci me ra. Elona? Të eci me ra e kujdesur. Të me thëni kemi gjetur edhe përgjëtsi të cilat përkojt dhe janë sa manë që përshtatën me regullat. Dhe që nga kam bitë mongut? Nga kam bitë edhe kriteri individet. Cili është për që të bëjmë balëtimin në sjedhjeve të përgjeqme dhe sjedhjeve të pa përgjeqme. Këtë kriter, se cili nga ju duhet të bëjmë dhe tyrë shtëpije. Do të të shkruani cilat janë regullat të bëni dalini, cilat mund t'jenë disa nga sjedhjeve të përgjeqme, disa të tjera jo të përgjegjshme.